Përshëndetje, kemi gjykuar së bashku me Ministrin e Brendshëm të zhvillojmë këtë konferencë, këtë bisedë me median. Së pari ju falenderoj për korrektesën edhe për profesionalizmin edhe për gjithshmërinë qytetare dhe etike që keni treguar në përcjelljen e ngjarjeve të fundit, të cilat, e thënë vërtetë, nuk është se janë shumë të zakonshme edhe për syrin dhe veshin e publikut, edhe që nga ana tjetër kanë edhe këshëri, po kanë edhe me vete interesin apo nevojën për të ditur nëse jemi të sigurt, jemi të pasigurt, kemi të bëjmë me ngjarje të cilat duhet na shqetësojnë apo kemi egzagerim të tyre. Të gjitha institucionet kanë vepruar në kohë dhe si shduhet, dhe kjo është një lajm i mirë për të gjithë. Nga ana tjetër, unë duhet ju konfirmoj që ne jemi të përgjeshëm edhe shumë serios në trajtimin e ngjarjes fundit të Gramshit, e kam fjallën. Ashtu si kundër, duhet se cili për nesh të ruhet edhe nga egzagerimet apo nga le temi spekulimet mediatike apo politike të ngjarjeve të tjera, të cilat edhe mund të quhen në disa raste edhe mund të mos quhen ngjarje, sepse nuk është era e parë që turist apo vendas apo të huaj kanë kuriozitet të fotografojnë sajte të vjetra të industrisë ushtarake apo të zonave ushtarake. Duhet të sqaruar që ka disa